Gazeta New York Times raportoi të premten duke ju referuar disa burimeve të saj se hakerat kinez që ndërhyjnë në sistemin e kompanisë së telekomunikacionit Verizon synuan të merrnin të dhënat nga telefonat e përdorur nga kandidati republikan për president Donald Trump dhe varësi zgjedhur prej tij për zëvendës president J.D. Vance. Sipas artikullit botuar, hetuesit po përpiqen të përcaktojnë nëse hakerat kanë marrë informacione dhe nëse po, për çfarë komunikimesh bëhet fjalë. Trump dhe J.D. Vance ishin në mesin e një sëri individësh, numrat e të cilëve ishin objekt përmes infiltrimit në sistemet telefonike të kompanisë Verizon. E njëjta gjë u pohua dhe nga ekipi i fushatës së Trump dhe Vance, ndërkohë ambasada e Kinës në Washington dhe fushata e kandidates Harris nuk ju përgjigj një kërkese për koment të bëra nga ana e gazetës. Fushata e republikanit Trump ishte objektivi i një sulmi kibernetik me herët gjatë viti. Departamenti Amerikan i Drejtësisë ngriti një padinë ndaj tre anëtarëve të Korpusit të Gardës Revolucionare të Iranit për sulmin duke i akuzuar ata për përpjekje për të prishur zgjedhjet e 5 nëntorit. Sulmet kibernetike janë konfirmuar dhe nga FBI dhe agjensitë të tjera që po hetonin njerëz të lidhur me Kinën, por dhe Iranin.